Mirdita, në vim të komunikimit ton të përditshëm në lidhje me situatën e infeksionit të COVID-19 në Shqipëri, ju bëjmë dije se vazhdon me intensitet puna në të gjithë territorin e vendit për identifikimin e rasteve të prekura dhe sidomos për gjurmimin e kontakteve të cilët tashmë janë të identifikuar si të prekur nga virusi SARS-CoV-2. Në 24 orët e fundit janë testuar gjithsej 175 raste, prej të cilve kanë rezultuar si të prekur me virusin SARS-CoV-2 16 raste. Deri në këto momente, në të gjithë Shqipërinë janë testuar 2571 raste të dyshuara dhe të prekur kemi 377 raste. Janë testuar gjatë 24 orëve të fundit edhe 11 personel shëndetësor, të cilët kanë rezultuar të gjithë të painfektuar. Betejën me këtë sëmundje tashmë e kanë humbur 21 qytetar, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor për të shpëtuar jetën e tyre. Gjatë 24 orëve të fundit, 12 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke quar tashmë numrin e njerëzve në këtë listë në 116. Pra, rreth 30% e të prekurve tashmë rezulton e shëruar. Ju informojmë se në shërbimin infektiv janë 66 qytetar të shtruar. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2, Shef Qendroqi, janë 7 pacientë të shtruar, gjithsej, ndër të cilët 6 janë në terapi intensive, nga këta 2 janë të intubuar. Pra, në të dy spitalet COVID, po marrin shërbimin e tyre 73 pacientë. Harta të prekurve nga COVID-19 me rastet e reja të dalë dje është zgjeruar në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Has, në Berat dhe në Shkodër. Shpërndarja gjeografike e të 377 rasteve në Shqipëri është si më poshtë. Në Tiranë janë 177 raste, që është edhe qyteti që ka edhe numrin më të lartë të prekurve. Në Durrës janë 38 raste, në Lushnje 5 raste, në Elbasan 10, në Fier 26 raste, në Kavaj 8 raste, në Rogozhin 4 raste, në Korç 16 raste, në Vlor 5 raste, Shkodra tashmë shkon në 44 raste, Lezhë 14 raste, Berati 2 raste, Hasi është shtuar në 12 raste, Kruja 5 raste, Tropoja 4 raste, Puka vazhdon me 4 raste dhe Mirdita vazhdon me 3 raste. Si të shihet, kemi një rritje të numrit të rasteve, kryesisht në Shkodër, Tiranë dhe Has. Dhe nga hetimi epidemiologjik që është bërë, tregon që në këto rrethe, në këto zona, nuk është respektuar siç duhet distancimi social i masave që vazhdimisht Ministria e Shëndetësisë i bën me dije edhe në komunikimet e përditshme publike. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon edhe njëherë qytetarëve me ngulm të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social, sepse, si që tregon edhe shifrat e ditëve të fundit, kur ka raste brenda së njëjtës familje, është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit të zbatohen me rigorozitet dhe ju lutem qytetarëve të evitojnë vizitat tek të afërmit e tyre, vizitat familjare për çfarëdo lloj sebepi, në mënyrë që të mbrojnë veten e tyre, të mbrojnë edhe njerëzit me të cilit ata janë të rreth. Ministria e Shëndetësisë ju vazhdon të bëjë me dije se nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, vijoni të telefononi në numrin 127 dhe nëse keni nevojë për informacione rreth kësaj sëmundje ose siç kemi thënë për mënyrën se si merrni barat me rimbursim ose se si mund të asistoni nga mjekët e familjes, vazhdoni të telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40. Edhe njëherë ju lutem të vazhdojmë të qëndrojmë në përshpia në mënyrë që të kontrollojmë sa më mirë përhapjen e kësaj sëmundje.